Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do shpëtoni një uni me frutin që kuron kaps lëkun dhe që regullimet në stomak. Kulumbria është një shkure në formën një drurit të vogël që rritet e në 5 metra lartësi. Në mjekësim popullore përdoret lullja dhe frutat e kolumbriz. Deket e sa janë të kuqeremta dhe me gjemba, kur së gjethet si të sharëzuara në maj. Lullja dhe kolumbriz qelin për para gjethëzimit, të cilat mund të gjendën të mvetmuara ose në grupe të mëdha. dha. Fruti rumbulla këtë me njërë boqeli në të zes, piqet në muajt e nëzajt të verës, a i rekomandohet të përdores parë ngrënje pas të ngrimcave. Kur rritet sa si e sheqerit në të dhe ullit në minimum, ajo e lëndëve të tjë regjese. Por a i mund të përdorit mjaft mirë, edhe për komposto dhe uthu, si dhe në përgatitin e esencave. Lullet janë të pasura me kripra minerale dhe flavonoid dhe rekomandojnë të mblidhen kur janë endet të, të palullëzuara kurse frutat janë të pasrua me vitamin C, sheqerna, acidet e lira, lënd pektinoze, e të tjerë. Blidhen për para periudës të kur ende janë në gjëndjit të fort, si lullet ashtu edhe frutat, tharë në hios dhe në tharse në temperaturën 20 gradë Celsius, ku në gjdo 4 dhe një 6 kg frutat të freskëta, Nxirë në rreth 1 kg dorë that. Kjo i fundi duhet të ambalazhohet dhe të ruhet në vend të palagështir. Lëngu ose çaji i përftuar nga zierja e saj janë të njohur prej kohësh nga mjeksia popullore. Në këtë rast, çaji përgatitet si vijon. Merrni dy luk kafeje ose 2 gram pluhur prej dozës së bimës dhe lihen në 200 ml ujë të ftohtë. Masa lihet të pushoj për rreth shtator dhe pas kësaj kohë konsumohet në formë qaj brënda ditës. Frutët e thara të kulumbris në formë qaj kurojnë gjithashtu mukozën e lëkurës, veshkat, kapslëkun, zorë dhe fshikëzën e urinës, pastrojnë gjakun. Kulumbria është një frutis të nëtës familje botanike ku bërnë pjesë dhe kumbullat. Lullet dhe frutat e bima sejkër të kulumbris përdore në mjekësim popullore. Këto fruta kanë vlerat të shumëta dhe i bëjnë mirë stomakut dhe gjakut. Gjithashtu ato janë të pasura me antioksidant. Frutat nëzistin nëzirin e lëngjëve nga metoksina nga trupi. djersiten dhe rjedimishtë largojnë pa pasë dhe ullin temperaturën. Kulumbria është një pjesë e koleksionit shqiptar të bimëve dhe përdoret në vënd, por një pjesë konsideruesh e konsiderueshme në mbjeli së kësaj bime eksportohet nga kompanit e bimëve medicinale. Kur janë të pjekura, këto kokra përdoren për përgatitin e shurupit, reqelit dhe mbëlstirave të tjera. Duke qënë se janë tejet të tharta si fruta, Kolumbrit vështirë se mund të konsumohen të gjalla. Me gjitha të në variantin e thatë, gjethet dhe frutat përdoren për çaj. Ja vlerat e kolumbris, pastron gjakun. Lullet, gjethet dhe lukura e bimës ose kolumbris, ndimojnë në pastrimin e gjakut dhe largojnë toksinat dhe papastërtit nga trupi. Si pas burimeve, lullet në veçanti, Janë të pastura me retin dhe kurçentin që bëjnë punën kryesore në pastrimin e gjakut. Përmirëson tretjen. Kulumbria përmirëson tretjen. Lufton konstipacionin, fryrjet dhe diaren veçanërisht tek këfëmijet. Për më tepër, qaj bimor, përgatitur duke hedhur 2 lugë me kulumbri të thatë në një filgjan me ujë Në këtë formë do të keni mundësi të stimulon një oreksin. Nëse konsumon një reqel, kulumbrie ose marmalate, atëherë do të zidhin problemin e mostretjes ose të stomakut në përgjisi. Zidh problemin me veshkat dhe fshikzën. Lullet e bimës mund të përdoren për të zidhur problemin e akumulimit të lëngjeve në trup, për të trejtur gurët në veshka dhe problemet të tjera të këti organi, ato ndimojnë kunder dimpeve të stomaku dhe ato nervore. Largon inflamacionin e gojës të fytit Autoritetet Gjermane kanë miratuar me ligjë për dorimin e këti fruti kundër inflamacionit të gojës dhe fytit. Nëse keni problemet të tila, mund të bëni gargar me lëngu në frutit të freskët ose me lëngu në gjetheve të kulumbrist të cilat shërojnë bajamet të atësaruara. Ja mënyra se si të përfitoni nga kulumbria. Vendos një katër gjetet të kulumbris në gjusë më litri ujë dhe zdijeni për 10 minuta. Kulloj një lëngu dhe bërë një gargar 2 ose 3 herë në dit. Me kulumbrin mund të bërë një edhe shurup. Shtoni 450 gram sheqer të bardë dhe dy lukë të më dha me gonë gjëllulesh të kulumë në 4.5 litra ujë. Zdjeni së bashku, kur shërupi tëftohet, hidheni në shishët të sterilizuara. Mund të halloni me ujë dhe të apërdojni për gargar për të trajtuar bajamet dhe laringu në atësaruar. Këtë lëngë mund të ashtoni dhe në kos, Trajton problemet me frimarjen. Lullet e kulumbris përdoren për të trajtuar problemet me trakt një respirator, sepse luftojnë simptomat e tëftotit dhe kolës. Lëkura e vetë me e bimës e kulumbris përdoret për të ullur temperaturën. Përdoret në produktet e bukurisë. Tulli kulumë brisë e pjekur përdoret industri në industrinë e kosmetikës për prodhimin e maskave të fityrës dhe të bukurisë ju mund të përdoni edhe ekstraktin e kulumbris për të ruajtur elasticitetin, sepse kjo frut është i pasur me vitamin C dhe tanin. Vaj i kulumbris përdorit edhe kunder shtrijave dhe njollave. Largon lodhjen dhe dopsin fizike. Nëse pini ujtë përzir me ekstraktin plur të kulumbris, kur jeni të atësaruar, do të përjetoni një qetësim të menjëherë shumë të nervave. Për më tepër do të ndjeni më të shplodhur dhe plot gjallëri. Lule gjethet dhe lëkura e këti fruti dimoj në pastrimin e gjakot dhe më tej ka një funksion në regulator dhe në sistemin tretës, pas ti lufton konstipacionin, fryurje dhe diaren, veçanërisht e këfëmijët. Për më tepër, qaj bimor përgatitet nështë, duke hedhur dy lukë me kulumbri të thatë në një fil me uj. Në këtë formë do të keni mundësi të stimolo një oreksin. Nëse konsumoni reqel kulumbrije, atëherë do të zidh një problemin e mos tretjes, ose të stomakut në përgjisi. Lullet e kësaj bime mund të përdoren për të zidhur problemet e akumulimit të lëngjëve në trup për të tretur gurët tuaj në veshka, dhe problemet të tjera të këti organi. Ato ndimojnë kundër dhimbjeve të stomakut dhe ato nervore. Me kulumbrin mund të bën një shurup, shtoni 450 gram sheqer të bardh dhe dy lukë të më dha me gonë gjelulesh të kolumbris në 4.5 litra. Zdini së bashku dhe kur shërupit të i dhe një në shishet të sterilizuara mund të aloni atë me uj dhe të përdoni për gargar, për të trajtuar bajame dhe laringu në atësaruar. Lullet të kolumbris mund të përdorin edhe për të trajtuar problemet me traktin respirator, sepse luftojnë simptomat e tëftoti dhe kolës. Motej, tulli i kolumbris përdorit një industri në kosmetikës për prodhimin e maskave të fityrës. A i përdorit për të ruajtur elasticitetin e lukurës, sepse ky frut është i pasur me vitaminë C dhe tanin. Vaji i kulumbris përdoret kundër mjollave dhe strijave. Nëse pini ujë të përzier me ekstraktin pluhur të saj, ju do të përjetoni një qetësim nervash. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.